do thjesht do të thënë që të do të ndryshoj një çikës edhe gjenezën, më bëri të cilin ca pa, pa, bra, ca afrikan bra, bra, që të më vjen shumë mirë që sigurisht edhe për te shakas po edhe për te por e kjo është për të qartë re po bra, bravo është kjo është për të qartë sigurisht po ne vetë kemi zbën më sepse në momentin kur kemi natë madhin që flet dhe gjithë tjerët e çepin ti fol sa duash dhe unë kush ta gjon këtu ngel ditë jo pse është mision kodu ti mendon ngel ngel problemi që ndron domethën se sa neve mund të ndryshojmë në këtë vend ose ndryshojmë shumë ti nëse ne përpiqemi bashkërisht bëjmë një vektor që quhet në inxhinieri vektor akumulus ose sa i solli 3000 aty po ja nesër një që s'ka sjell akoma ja haj solli ti vazhdo si ç'ka bërë ore po më neva po na çan ujku ti thua gjurmë ore ta kuptoj ky pop. Ai ka bërë një marrëveshje me Melonen, ndërkohë mbas marrëveshjes si tema Melonena, Meloni. Gjorgja Meloni. Se Melonen ndërkohë, e ma bëre salci fare. Mbas marrëveshjes ose pasi bëri marrëveshjen, këtë marrëveshje çoi në qeveri. Imagjinon doti ça sa së prapti është kjo punti. Imagjinon doti. Jo është tipike e tipike komuniste, më. E mbaron mend se ti ke jetuar më çik shumë se unë. Po, e drejtë. Të fusim e i fusni më burg dhe pastaj gjej prova. Po gjej prova se ju ke dhënë ti prova. Bravo. I dhe di. Edhe kjo këtu është. Shumë e drejtë. Ai e firmos dhe tani këta të tjerë domethën thjesht do bëjnë notermo. Asnjë gjë tjetër. Kemi 2-3 të vërteta për të, që është bërë kjo marrëveshje, jo që thon ça veta, unë e di atë ai që 3000 në vit, 3000 në muaj. Erë 12 muaj 36.000, me mundësi për 3500 të muaj, imaginojnë me 3 vënde, sepse duhet dishtë të zbresësh gërmat nga rrjeshti kur bëhet kontrata. Sepse një gërme vetme që do jenë një nga vëndet tuhet në marveshje, një nga vëndet tuhet është dhe Durrësi, është dhe Vlora, apo është dhe Berati, atë e 3 e 36.000 tonë 100.000. Për së është dhe në kaqë, se Europa kërkon, Bashkimi Europian, BE, kërkon që me anë të kësaj futjes së kokës që nuk ka shpatullua, e para dhe ti nuk ndihesh i popull, e Bashkimi Europian vetë do fusi 100 mijë të tjerë që janë problematik për ta, që quhen pa dhe, prandaj quhen afrikan. Se më qen do thosh që vin nga Tunizia më dhe, po afrikan janë njerëz që kanë probleme. Ekspat. Po ekspatra, pra, jashtë gjë që janë të adresuar diku të lidhur me një shtet, po mund të jenë problematik, po mund të përdoren për krah lufte këta nesër pas nesër. Ama një gjë që se sot lexova këto mediat italiane, edhe Saviano, të paktën nga Saviano e kam lexuar sot, që thoshte Shqipëria ose më mirë ai thoshte Italia vetëm për këtë operacion i paguar Shqipërisë 16 milionë euro. Po në rregull, dakor. Jo, dakor, dakor. Nuk ka se po e sugjeston. Po si marrim ne ato 16 milionë? Jo, ato e digjiditën ora. Po pra. Ne nuk i kemi as në. Do të sqaruar se ka njerëz. As në ender ora. Po nderuar, po ka njerëz që nuk i dinë valla, e marrin që do marrim 16 milionë i bëj qeveria më ose. Jo, ata kënaqen ora. Ata kënaqen. Kënaqen ata të. Ata çika. Ora, këtu është për çështë për çfarë? Do po i kthem edhe një asaj sepse ma kalovën çik pa e bër pyetje. Tham ti gjitha këto gjëra të bukura që theti. Po mi ma edhe Napoleonin më bërë shqiptar. Po. Okej. Okay. Nuk më bërë është, unë vetëm i tash. Po më mësht. Po, unë. Po. E tani Okeli, ti të fut në një, domethënë unë ja urdh. Po. Po, këtë kishë regjiment ai, se nuk e thamë. Okej. Okay. Tani jo. Po më ngjoj pyetje në regjimenti, po regjimenti. Po regjimenti Mario. Po gjithta burrat e nderuar që më ke thënë, duke filluar nga Napoleoni e me radhë të gjithë. Po më mësht është mundi që kjo Shqipëria është vaj me deto milet. Sa tu. Ma trego tani. Kjo është pyetje shumë shumë idiotike, shumë zakonshme, shumë e vogël. Okej, shumë e vogël. Pa shpjego më të voglën time. Atëherë, Silvestre Salon, shqiptar. Ora pse jemi kaq matufur ne? Kaq matufur. Pse jemi një shtet, ne jemi një shtet që domethënë nuk na marr, nuk na llogarit kërkush. Kur pas kaq shumë njerëz ne. Po në rregull, atë bëjun kuta ty. Se atë pse këta kur qen nga askushi ti? Pse këta fuqit e BE-s? Pse këta që kejtë rreth rrotull vëndit tonë? Pse këta fuqit e mla? Pse këta dy të mla të super fuqit është? Mere me ne e ta? Bravo. Ama se a fut kotë, me ne mere no? Po me ke po mere. Qa thua? Po ke parë në i qështë që ti Bashkimi Europian, Shtetet Bashkuarët e Amerikës,